Themeluesi i partisë Frymëre Demokratike Gazmend Toketa deklaroi se tashmë është shumë e rëndësishme që të zgjidhet një president konsensual. Gjatë një transmetimi live në emisionin Arena të gazetarit Roland Qafoku, Toketa i është përgjigjur pyetjeve nga studio në një transmetim maraton për çështjen e zgjedhjes së presidentit. Sipas tij, dështimi i raundit të parë nuk do të thotë se humbasin mundësitë që palët politike të gjejnë një kandidat i cili do të mund të gjejë konsensusin e palëve politike. Ju vetë tha që e mirë ishte që të kishte konsensus, po a e parashikoni që do ketë konsensus? Fatkeqësisht, klasa politike shqiptare gjithmonë zgjidhjet i ka gjetur në momentet e fundit. Ky round kaloi në boshllik, prapë ne nuk duhet të jemi pesimist. Kemi edhe dy raunde tjera që parashikojnë një zgjedhje të presidentit me 84 vota, që do të thotë kemi afërsisht edhe dy javë në dispozicion për të gjetur një konsensus sa më të gjerë. A nuk rrezikojmë edhe me këtë, po themi, golden goal në minutat e fundit? Ka qenë gjithë koha e duhur, gjitha hapësirat e duhura për të konkluduar me një proces sa më konsensual, sa më transparent, një proces i cili në radhë parë do t'i vinte në ndihmë interesave të qytetarëve shqiptar. E mira do ishte që diskutimit mos përqendrohej në emra. Më parë duhet arritur një konsensus në mënyrë që cilido qoftë emri i kandidatit të marrë më shumë se 84 vota dhe qoftë ky zoti Zaganjori apo një emër tjetër me cilësi të ngjashme, për Frymëre Demokratike nuk do të kishte asnjë problem që të votohej në rast se kandidatura do të shihej si një kandidaturë vërtet konsensuale. Për më shumë se 3 orë në emisionin Arena është diskutuar çështja e zgjedhjes së presidentit dhe dështimi i raundit të parë për zgjedhjen e tij. Të ftuar si Gazim Podgorica, Olsi Baze, Artur Roshi, Oltjon Kadavçiu, Petro Koçi dhe Vladimir Lame kanë dhënë mendimet e tyre lidhur me këtë çështje, shanset që palët kanë për të gjetur gjuhën e mirëkuptimit dhe rëndësinë e përzgjedhjes së një figure të kompletuar politike për president.